Motofest Shkodra 2025 ka dhuruar spektakël dhe adrenalinë në Shkodër për 3 net me radhë. Rreth 200 të apasionuar pas motorëve kanë zbarkuar në qytet, duke zhvilluar një parad impresionuese nëpër rrugët e Shkodrës dhe më pas janë bashkuar në një festë të madhe me muzikë dhe atmosferë elektrizuese në sheshin para bashkisë. Të ardhur nga i gjithë rajoni, por edhe nga jashtë vendit, pjesëmarrësit shprehën entuziazmin e tyre, duke theksuar se është gjithmonë kënaqësi të jesh në Shkodër. Nga Gjakova, Shkodra, komplet. E du Shkodrën, e du shumë Shkodrën. Hera parë me motor? Jo, kena ardhur dhe herë tjera, për qef, me shok. Nga Shqipëria dhe nga Italia. Po kemi ardhur enkas për këtu. Drejtoj një biznes prej shumë vitesh, që është ai aty. Prej 20 vitesh jemi në treg, mbështesim këdo motorist. Ishte një organizim që duhej bërë, i mungonte, me padurim e kemi pritur dhe ja ku jemi. Gjithçka është shumë e bukur. Unë nuk arrita të merrja pjesë 2 net e para, edhe pse mora një feedback shumë të pastër, po jam këtu për ta shijuar ditën e fundit, që besoj është nga më të bukurat. Unë jam i vetmi shkodran për sa i përket klubit Albanian Bikers. Është një nder i madh këtë qytet me ardhë, edhe pse jena të 30 vjetë gurbet. Pasioni jonë është gjithmonë i madh, dhe më thanë, na kena mi 20 vjetë që jena si klub, jena i pari klub shqiptar që njihna në rang internacional, se jena me gjitha rregullat, dhe më thanë, për sa i përket klubeve më të mëdha të botës. S'ka gjë më të bukur se marrë dhe herë në Shkodër Lucin, me pa. Organizimi është spektakël si gjithmonë. Shkodra nuk është kurit kurr. Gjithmonë, si thojnë, number one, edhe i uroj tanë njerëzit e kësaj bote këtij qytet. Të gjithë jena punëtor, të gjithë jena, dhe më thanë, që majnë familjet, i gjaja parë për ne është majnë familjet, të vazhdojmë përpara, të vazhdojmë jetën normale si gjithë tjerë. Për ne motori është një, është si puna e asaj, është një, ka kenë një film ku ka kenë i vogël, Alice në botën e çudirave. Motori për ne na largon nga stresi, na largon nga monotonia e jetës, dhe më thanë, normale, është një gjë që bile kena i thani në motociklistat që kur dalim me motor, sahatin lere të shtëpia. Unë disa herë vi në Shkodër, edhe pse na jemi Kosovë, Kosova Shqipëri, po unë jetoj në Cyrih. Ndryshe jam në klubin Stirlings, edhe sa herë që kem festa në Shqipëri, unë vi me gjithë shef prej Cyrihit këtu, edhe kënaqemi. Kjo është arsyeja, domethënë, që Shkodra dhe Shqipëria është shumë e bukur. Sot po ndina sikur në shtëpi teme. Festa kulmoi me performancën e grupit të njohur Elita 5, ku dhjetra shkodran dhe të ftuar festuan së bashku në një mbrëmje të veçantë.